nëse u kthye të transmetim. Faleminderit. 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 Të ftuarit tanë me të drejtë meritojnë duart rokitin që ju bët me shumë dëshamirësi. Sot auditori është po aq i vëmendshëm, pret me po atë vetëm të ngritur kurioziteti, të flitet jo aq në mënyrë prozaike për kineman shqiptare, jo aq për kinematografinë, se sa për njeriu, i cili është në qendër të produksionit, të prodhimit, të çdo kohe. Regjizori që do të ftoj tani është padyshim një nga njerëzit me emër të Shqipërisë, por do të kisha dashur ta lexoja edhe në këndvështrimin social. Ai është një Broadways. Për shumë nga të reshikuesit që janë relativisht të rinj, fjala Broadways nuk ju thot gjë, edhe sikur thoja Broadway, jo më Broadways, po Broadwaysi, siç do ta kishte ndoshta vendosur në librat e tij Kadare, është një, për ata që kanë kuriozitet, kureshtje, është një djaliri i pashëm, me dëshirë për jetën, me vizion, hokatar, simpatik, me miq, me rreth, në qendër të vëmendjes të rrugës së Dibrës, në fillim të viteve, ndoshta në 50-60-ën, disa djem të Tiranës, të cilët shihnin më larg, donin të përjetonin më shumë se sa xhaketa e ngushtë e atij regjimi e asaj kohe u lejonte ta bënin. E bënin jo vetëm në shtëpitë tyre, jo vetëm në tranzistorët, duke dëgjuar rajin ose duke dëgjuar lajmet, jo vetëm duke parë o dëgjuar shiritat e magnetofonëve të vjetër, o revistat o librat e verdh, por edhe për shkak të diskutimeve të zakonshme, të paqëllimta që bëhen duke kaluar kohën në rrugën e Dibrës, në atë kohë quhej Broadway. Ky element, pastaj edhe një element tjetër, kinematografia, art i jashtëzakonshëm, prodhimi i filmave, një ëndër, marrëdhënia me njerëzit, transformimi i njeriu të zakonshëm në një karakter filmi. Ky proces, i cili është i komplikuar, sa i njohur aq i panjohur, mbi të gjitha i panjohur, se ne shohim vetëm produktin, rezultatin final, rolin në kinematografi. Po si është gjeruar? Po çfarë ka ndodhur? Po çfarë i është thënë aktorit? Çfarë përgjigje i ka kthyer regjizori? Si ka qenë raporti i tyre? Çfarë ka ndodhur atë çast? Si e sheh një regjizor filmin? A plaket ai? A dëshiron së brendshmi të luajë film? Të gjitha këto pikpyetje, unë sot do të dua ti ezauroj me regjisorin Sajmir Kumbaro. Shumë duart trokitje. Thuhet që në fakt nuk është e vërtetë që regjisorët nuk duan duart trokitje. Regjisorët kanë nevojë për përkëdhelje, jo? Ja, s'besoj. Aq më tepër, me vepra, për vepra që janë, kanë 30-40 vjet janë kry. Po të kisha një film aktual, po, do të kisha shumë më tepër qef që, të mos sot që s'ka as kritik më, kritik filmi. Shumë që sot ka vetëm pomadë. Po ma, dhe me kupton se shdo, më thënë që ka vetëm lavdërime. Nëjës, hajtë. Mirë, duha ta filloj me diçka interesante. Në fillimet e tua, në kinostudio, njëre pare punës, për para se shkem në kinematografi, atë punën e Broadwaysit. Është periud interesante, ajo, se mirë, ja? Është një loj, po ta themi kështu kotë, një lojë dizidence, po jo, në ato për masa. Ne ishim që në atëri, 19 vjeç, 20 vjeç, ishim vjetë një pikë ku grumbulloheshim, me ishim vodhe një emër klubi Selanikut, ka që farmacia ku është hotel mënyri, edhe unë gullëm aty edhe atë punë. Dhe kalojshin gosat më të bukra Tiranës. Edhe kështu u kryonë ca mardhënje, por në këshin i natë, nuk i dhe i vetë me që të regoj një lojë interesi, ishte Ismail Kadare, që kështë e shpinë në të afer, i cili po përgatiste romanin Dimri Vetëmis Madhe, jo Dimri Madhe. Në përmjet një agenture, në asjel, mësjel mua një fashikull, ku fliste për djemë të Broadway-të.
A ishte një krim letrar, kuptohet. Ne në atë kohë, para i dinim mirë këto marrëdhënie, unë vazhdoj isha për kimi industriale. Se kam bërë 2 vjet kimi industriale, pastaj ndrova. Po mërë po. Shumë fakultet ti shëmtuar, me thënë të drejtën, edhe duket si kur të qojnë në spaq, kur shkojnë atje. Më ka thënë profesor Karajani, ishte leksion e i bënd të leksionet 90 minutëshe, po leksion 90 minutëshe është një torturë e vërtet. Edhe në mes leksionet më zu gjumi, do mu hap goje, a ju këthy këshu i revolduar, pa, nga auditori ishte me 150 vetë. Ndro zanano mik. Edhe jo Mehmeti dhe ishte një nga shkaqet. Ndro zanano. O mik. O mik. Sa e bukur. Si s'ma tha njeri mua këtë. Dhe më të nga 2 vjetë që bërisa i miri, 6 vjetë bëra unë, se nuk guzoj njeri të më thoshtë ndro zanano mik. Sa shumë dhe ta kisha dashur në atë ko. Duhet prasim pak për dokumentarët, se pa të drejt, i kushtohet vëmendje filmit artistik, me qënëse është ndoshta dhe më i komplikuar, më i vështirë për të bërë. Nga 4 dokumentarë të rëndësishëm të viteve, të fundit viteve 60, fillimit viteve 70, unë dua të tregoj njërin për i tyre, dhe dua të të flasë për vlerën e madhe të ati dokumentari që ndoshta ti në atë ko, nuk e ke marrë aq seriozisht. Jam kurios të di. Jam kurios dhe unë, ta shojë, shojë bashkë. Që ku e keni njësër të luani futbol? Që nga vidi 1957. Ma më pa si portier dhe ma vonë si sulmus. Që farë ju shtiu të luani të sulmus? Dere kisha të shqirë që të bëjshë shumë golla, të të njërë shokët tem, refikresme. Ju keni 16 vjetë që luani pa ndërpredje, kujtë ja kushtoni këte? Kryesisht ja të dikoj së të vitjes të përdiqme, por edhe ndë njëherë mund të kemi prishë. Por i këthem kresisht fëtëbëlizë e tri, që të majë një regjim të regullë, si shembul për këte mund të majë më lërë bërishin. E cilat nga ndeshët lesoni më shumë? Palon me një antakim e dërkomtare, u menoj një bazë e mirë është edhe kampionati komtarë i kategorisë parë. Kjo është një bazë për kryimin e një bërthamet mirë të ekipit profesusë. Ju keni shulluar sa së atakime komtare e ndërkomtare, cilat nga së atakime ju kanë lënë më shumë bresë? Besa ma e ma dhe për mu ka qenë takimet në Hanoi, dy neshet me Gjermant dhe takimi me Torinon. Përmëndja e emrave për mirë nuk është lajmë, thuet. Përmëndja e emrave për keqë bëhet me njerë lajmë. Por, panojët pakënë, në këtë dokumentar shiet Loro Boriqi. Skifter Këllici në... Ndërsta në momentet kur nuk e kështë e menduar që do bëjë një nga komentatorët më të mirë të sportit. Unë e kam pas shumë qe futbolin, e kam pas dikur, të një jomë, të shi e shofë, por nuk shkoj stadium. A që më dhe për që Panajotin e kam pas mikë. Jo vetëm Panajotin, i kësha tjetë futbolistët i kësha misë, edhe shpinë e kësha afër stadiumi Dinamo. Ky film nisi në të cakushte edhe kondita shumë të vështira, në që ofse e një kurios të dini. Në atë kohë ka qenë Piro Milkani në drejtorë i kinostudios, i cili shkonte shumë keq me drejtorin. Edhe, kure kam paraqit këtë film... Vërtet, edhe Piro Milkani shkonte keq me njerës? Shkonte, në këtë rast shkonte. Shumë i but, Piro. Shumë i but. Si e kishte emrin drejtori? Për të theme ka vdek. Vanjur Zellëmi. Edhe i burë shumë i mirë, shumë i kultivuar. Jemi në ditën e përmëndjes emrave, sot. Pra, po i përmenim për mirë. Edhe kam shfaq filmin pa tekst, pa incizim, vetëm me imazhe. Dhe Skifteri e erdhi aty dhe e lexonte të tekstin nga një kabinë. Edhe u kuptohet, u kryuaj një hilaritet. Pastaj më dhanë kohë dhe unë më përfundova filmin, po ishte puna që t'i thonin Piro që jashtë film të dobët ke fut ti në prodhim. Se kështu ishin edhe dhe kështe metoda që të skualifikonin. Edhe kjo ka qenë një histori që mu... Ishte i rëndësishëm për ty... Ti nuk më duke shmoa që nuk e patur një loj ego personale, a që më tepër që kam përshtypje mbile duke qënë, dhe ali pashëm, si me thënë me rreth. Ti duhet kesh pas një mendim të mirë për vetën, si me thënë kalimi nga, ose më sakt kalimi për të bërë filmat të rëndësishëm. Ishte i nënkuptushëm, apo në qëfëse këthejemi në atë ko, ishte një ngjarje? Gjdo i ri ndronte të bënde film. Unë nuk kam ndru të bëjmë aktorë. Kam lujt një 2-3 filma, nuk më ka pëllqy vete dhe ndrova, ndro zananë. Zananë. Gjithë një më përnë qende shumë roli regjizorit.
Edhe mu dha mundësia mbas vitit 74, kur Enver Hoxha i mbylli të gjithë filmat e huaj, atëre na erdhi shansi gjithë brezit tonë që të prodhonim 10 deri 14 filma në vit. 10-14 filma në vit ishte një sasi goxha në raport me numrin e popullsisë, ishte gati rekord botëror. Nëse ne ja dolëm, mirë, keq, me defekte, pa defekte, janë ato filma që sot mbushin gjithë... Me që jemi këtu dhe me që jemi në të folur në parim të gjës, më ka bërë një që përshtypje të këtu. Samir, ti ke qënë në filma, naturisht, një pjesë e mire atyre filmave ka qënë filma doktrinar, kanë qënë filma në lidhje me regjimin, ka patur nga rkes politike komuniste pjesë. Kurioziteti i madhë është, pse kjo dëshirë sot që një pjesë për atyre filmave dhe o të them momentin, për të gjetur, për të qëmtuar pak në mënyrë artificiale disidencë aty brënda. Apo ka patu në rethet ngushta dhe ju do një patjetët të bëni të deklaruar të shumë? Ne flitnim në kinostudio. Ne ishim një grup njërzish që e shprehnim pak knajsin. Dhe për këte në këshim fut në reth kuq. Unë rrasish kur përgjërej i dokumentar para një 3-4 vjetësh, Kastriot Dervishi, drejtori i arkivit të Ministrisë Brëndshme, më jep një dosje. Dhe aty pash një mori e emrash, artistësh, që ishin fut në rreth nga sigurimi shtetit, si element... Samira paska përzoj Dervishi që ja paska dhe në privatisht një njeri u tjetër... Me ma dha se kishte besim ke unë, po unë nuk e kam shpërdoru këtë. Nuk e kam qurë në për gazeta e në për këshu. Edhe aty ishin shumë emra regjizorës, artistës, cilët me gjithë se i shërbenin asa ideologie, prap ishin në rreth kuq. Okej. Dua të shohim tani një pjesë nga filmi Rrugicat që kërkonin diell, dhe pastaj kam nevojë të të bëj një pyetje. 2. Shohim bashkë. Doktor, ka humbur shumë gjak. Ta shohim tani. Do kisha thënën dhe një yll ka muja shumë e bukur. I vështirë me Vlani si aktuar? Jo, unë me Vlani kam qenë 4 vjetë në klasë. Me Vlani, Timo, Birqja, Niko Kanxheri, do më thënë, kishim shumë një grupë, Gzim Kamja, se mos arrinë një, Petrika Riza, se më kujtojnë copa të shi, cilët i kam pasë edhe kënë në film. Ky historie e këti filmi është një qikë më e gjatë se shduhet, sepse, po në zutë ju hajko, këte e filloj Hysen Akani. Me që Hysenit nuk po i shkonte, nuk po i rëshqis të filmi, me skenar Dimitër Gjuvanit, e la filmin, atëre drejtoria më mlodhë, organizata e partis, edhe mua dhe Rikardin në caktoj të realizonim këtë filmin. Ne në rumë disa role, nuk ishte me Vlani fillimisht, Hyseni kështë zjedhë një aktor tjetër, ne nuk në përqenë të i aktor dhe ishte e drejta jonë, dhe mora me Vlanin. Filmi u vlerësu shumë për element karakterit dokumentaresk, që do mos kur është janë skenët e demonstratës edhe të pazarit. Të rrugicave, të shtëpive... Sigurisht, arkitektura sa i kohë. Ka qenë viti 74, në mos arrojmë, sa i bje? Shumë vite, me thëndë. Gati 20 vite. Absolutisht. Unë isha djali ri, fuqishëm në atë kohë, kisha 3500 figurant në ditë, kësë është pak t'i veshës, t'i veshës, t'i organizosh, t'i formatosh. Në e shumë element që me zi e bëjnë filmin. Bëjmë një
centi ndërprerje, sepse duam të shohim çfarë ka thënë me Vlani dhe pastaj të marrim një ngacmim e ta flasim edhe ne. Shohim bashkë. Unë personalisht kam një shembull tjetër në jetën time të rrugicat që kërkonin diell, me modesti e them, ndoshta e ka përceba imagjinatën. Bashkë me kolegët Sajmir Kumbaro, Rikard Lare që ishin regjizorët e filmit, ndoshta e ka përcyem imagjinatën e librit. Mos janë pak? Jo, kur s'kejmë marka i shumë? Po atjere? Po, as shokët dhe as unë nuk i pranojmë këto. Mendoj se ka qenë një film që në atë ko pati një pritje të mirë dhe mua në fakt më ka ndjekur gjatë ky personazh, ende më thonë në Bisureli. Si është puna e aktorit? Në vend ta kalonit ju imagjinatën, pra ta kalonte Sajmiri me Rikardin imagjinatën, e ka kaluar me Vlani imagjinatën bashkë me ju. Jo, unë kam tjetër mendim. Bile bërkëthe janë konfliktu dhe me aktorët, është regjizori që i vendosë për gjithë shka. Regjizori i thotë, do kalosh këtu, do hysh këtu, do dalësh këtu, do të kesh këtë ngarkesë. Mos ka pasur ai një sens protagonizmi më të fortë dhe dashur pa dashur, ka udhëhequr në një kuptim? Nuk lejoj unë si natyrë, si karakter, të me hutë drejtoj njëri. Unë e kam vetë të lloj sindrome, që du t'jem unë protagonist edhe në këshu. Dhe thashtë njerë, me Vlani unë kam shumë misi, shumë shokëri, kemi qenë shokë shumë të mirë. E kam ardhe në filma tjerë, ke rrëthimi i vogël, në më thënë, është aktor i manovrushëm, Timo, me Vlani, Petrik Kariza, në një aktor si Tel Bakri, Bernd Renika, Miroshka Bashi, në për rritë si mendoj se unë më ka vip dhe një manit është në moshën e tretë, i në natën vjetë, që të mbledh fotografi, mbledh shumë fotografi edhe isha me atë montazhierin, thashtë, shikoj këte, ka vdek, ka vdek, ka vdek, gjallë, ka vdek. Më delë raporti i vdeksorve shumë herë më i malë se sa i. Le të kujtojmë, sepse kur kujtojmë, në një kuptim, i bëjmë drejtësi dhe i mbajmë gjallë. Kjo është qëllimi ynë. Pra, marrëdhënia me Rikardin si bashkë regjizor, jo vetëm në një film, po në disa kam vënë re? Dy filma. Bashkë me Ilegalët? Pa. Ka qenë e shkërkyër, Rikardi më dëgjon dhe shumë dhe unë e dëgjoja shumë, Rikardi ishte më i kompletu se unë, sepse duke qenë aktor, kështë edhe një bagaj shumë më të madhë në kinematografi, kështë bërë disa filma, ishte këthy në emblem, në ikon, dhe nuk përbalon të do të fuqin time, unë, sepse regjizori përveç mënqëris duhet këtë edhe fizikisht jetë i fuqishëm. Unë këthu në këtë pikja kaloja Rikardit. Mendon, Sajmir, që ardhja e Rikardit në kinemanë shqiptare, jo do më zëshmërish në momenti kur ka qenë shumë i ri, po kur erdi, si me thënë, kur mori rolet të mira me Viktor Gjikën o rolet të tjera, me thënë që ka qenë një ngjarje në një kuptim, një pik referenciale, ljarja për kinematografinë e asaj kohë, me thënë, dha një loj freskie dhe brënda rrethëve, u diskutua dhe atje, e konsideroj e këshu? Sigurisht, Rikardin e kam një shumë herët. Rolën e pare ka Dueli Heshtur, pastaj ka Komisarën e Dritës. Në ishin dy figura emblematike që mbetën në... Do më të nishte si regjisor në rasti konkret me ty ishte natyrë liberale. Jo duke pasu parasysh që farë përfaqësonte të imponoj dhe të... Jo, absolutisht. Absolutisht. Rikardi është shumë komfort, si njëri, shumë tolerant, dëgjon shumë, sepse i duke i pas edhe rolë në filmin Rrugicat i kërkojnë ndjel, dashje pa dashje, disha unë plan parë si regjizore, dhe mereshim vesh, më korrigjo, më smlek shu, sepse aktori nuk e kontrolon do të vetën. Po të shofesh aktor me shumë kualitet që mungon prezence e regjizorit, shef që janë jashtë, nuk din të interpretojnë para kameras, që ka një specifik të veçantë kamera. Interpretimi para kameras ndryshon nga interpretimi teatral. Në qofë se teatrin e qujmë artë auditivo-viziv, pra, ku dominon fjalla, dhe pastaj imazhi, figura, e kundër ta është me filmin. Në film duhet i tjesh sa më natural, sa më i natur, sa më afrijetës. Defekti kryesor i filmit shqiptar në përgjithsi është që aktorët harrojnë që po interpretojnë para kamerës dhe bënë lojë si në teatr. Dhe po të mbyllësh sytë në një film shqiptar, ti shef që aksenti, ndërtimi i frazës, është artificial, është teatror. Do të dua të shohim një pjesë nga filmi Ilegalët dhe qëndrojmë pak në diskutimin e famshëm të momentit
Duhen prishur, s'duhen prishur, duhen djegur, s'duhen djegur. Shohim bashkë. Ti se çke? Çuditem si na iku. Edhe më vrasë mendjen. Gjithë këto prapsi. Mitati dhe Leka u vranë. Që kur u lirua Milua nga burgu... Gjevat! Po, ndofta e ndjekin gjurëmët. Ti se që shenjë mendim të keqë. Smiqet nga mendja takimi me Milon kur e liruan nga burgu. Ty të liruan? Po, kërit pa pritur. Dikush telefonoi kuestorit dhe ta për njëherë filluan të tregojnë kujdes veçantë për mua. Çdo thuash me këtë? Fashistët janë të poshtë Rafërdit. Përdorin tortura që çmendin fare. Njeriu zirret ngushtë. Gëlltit diku një lukë çorp të prishur e vjedh të rjetën. Milua. Jo, jo. Është e pamundur. Milua e përcolli mitatin me lekën apo jo? Ç'them dhe unë? Kjo është marrëzi. Milua është shok i mirë dhe i vendosur. Shiko, duke e hequr përmbajtjen e partizanllikut, ngjan me një thriller për të vërtetës. Në qoftë se o ta shihte dikush i pangarkuar për ta hedhur në kosh ose për ta dënuar ose për ta, kështu që e ka ardhur kështu tek ju apo ngjante më shumë me një situatë skematike teatrale që do të duhet ta viziononi? Jo, se brezi jonë, i nësut e kanë zirë tre breza kënë regjizoresh. Brezi parë ishte Kristaj Dhamo, që duhet ishte këtu për para meje, Dimitër Anagnosti, po ashtu, Yvsen Akani, Viktor Gjika, ndjes pas e tjerë, pas ta erdi brezi jonë, mas 74-ës, në sajt fjalimit të famshëm të Enver Hoxhës, plenumit 4-të që tha, të blokohen gjithë filmat e huaj. Në këtë sens, në udhën e drejtat, unë bëja një film në 2 vjetë, ishte një super prodhim, sot e ndrojnë në regjizor të ri, dhe se s'kanë mundësi, atëherë ne kishim vetëm përqendrimin në pag, edhe gjithë shka vjetë në shërbim të vlerave spektakolare, emocionale, edukative, e tjerë. Ne punonim me metodën e realizmit socialist. Që është metodë e realizmit socialist, qofse e kurios? Është vendosja shpiku Maxim Gorki, Instituti Gorki sot e kësa dite ruan të njëjtin emër, nuk i hedhë emrat te si që bëjmë ne, nuk e duham trashëgimin kulturore, dhe në këtë parantez dhe të kësha shumë dëshirë të thëja një dy fjalë për dokumentarin e ri, dhe ky hero, pra, heroj pozitiv, duhet ishte modeli për brezat e arshën, për rinin, që aji riut shifte që ky personaj... Ta ndjekim atë. Dhe ky ishte gjithë thëmbra e akilit e filmave që sot u përfolën shumë, të ndalohen apo mos ndalohen. Bëjmë propaganda se, kjo është film historik, është jetha e vërtetë dy dëshmorëve, por i mbështjell me petkun e një thrilleri. Nuk shofë në i... Qartë, e i bëjt të regon një aspekt nga lufta, mirë keqë atë të regon, kohën e Italisë, dhe një rezistencët këtë në guerillerëve që ishin atë kohë. Nuk ka asë keqë përdorim të fëmijëve, për të mësu se si të bëjnë spion, ka shpëtunë në i film tjetër, asë shtërëmërim 100% të historisë. Asë e dyta, këta janë, sot janë 80 televizione në gjithë teritorin e Shqipërisë, se cili ka drejtë zgjedhë programin që do. Ajë që ka qefë të shovej, le të shovej, ajë që s'ka qefë të mbyllë. Nuk ka me imponim, unë nuk kam në i, them drejtën, në i gjidat ma dhe se u mbyllën apo se mbyllën filmat. Sigurisht, nuk vjen mirë po të mbyllën, por duhet të mbjetojnë dhe ato, sepse kanë shumë mundet djerës bërnda. Shumë kush që dëshiron që të operoj, të ulumtoj, ose të marri qëndrime në rolin e kritikës për kinematografin shqiptare, e konsideron filmin Koncert në vitin 1936, jo vetëm filmin më të mirë të ndin, po ndoshta një ndër pak filmat më të mirë të këtë të ati repertori të kinematografisë shqiptare në ato vite. Me thënë të drejten, unë kam shumë pyetje. Me thënë drejten, ti ku e fut të film? Mua më përqeni jashtë zakoni shumë, por, këtu, por, ka një moment që duhet asë qartësojmë, për para se të ashojmë. Mua më thonë, kolege mi që shokë, që ti ke patur në një mini tendencë për të gjetur disidencë në ato film. Kjo, me thënë të drejten, më duket ca e tepërt. Jo? Ta shpikoj, bra. Ma shpikoj. Ishtë filmi i parë vetëm,
Unë pata fatin që bashkëpunova me Hiço Blushin. Hiço Blushi është padyshim një nga skenaristët më të mirë i kinostudios. Edhe më keq shumë që është tërheq edhe merret vetëm artikuj gazetar, sepse ai di si bëhet, si shkruhet një skenar. Si shkruhet një skenar ka libra për këtë punë. Tash janë bërë gjithë skenaristë, gjithë regjisorë, gjithë gazetarë, gjithë. Dhe më pëlqeu sepse ai ekste marr zanafillën nga një tregim i Dimitrit Shuteriqit, Baltrave të Myzeqes. Ku në qendër kishte vënë dy artiste. Skenarët, filmat amerikanë sot, se atë kam para pëlqej shumë unë, po t'i vesh re, një profesionist thot, sa personaje kryesor ka filmi, nuk mund t'ket në një film 10 personaje kryesor, se halakate, humbin. Një film ka 1 deri 2 personaje kryesor. 1 deri 2 personaje tjerë që janë, po i kemi negativ. Mu për pëlqeu në shtresa që kishte ai film. Unë nuk mendova kur që ai film do i rezistoj ka shumë kohë. Që njerëzit sot e kësaj dite, sa që nga njëherë duhet mos tallen këto, mos provokojnë, mos bëjnë humor, se ne jemi edhe shejtan. Po, karakteret e personajet e filmit janë skulpturuar nga regjisori me një skalpel të mrekullueshëm dhe nuk kemi absolutisht si shikues asnjë vështirësi për t'i dalluar në gjithë përthyerjet që kanë. Po pse ta bëjmë ne këtë bisedë relativisht me tendencë teorike, ndërkohë shohim një fragment dhe pastaj unë do të dëshiroja që të bëja disa pyetje për disa nga personazhet. Kujt vetë më dhënë te qyteti duhet të drejtohemi? Kam frikë se do të na digjet koncerti si mpeqim. Nuk e pyete për më për emrat. Sjorna, he. Jo, nuk e pyeta. Go, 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 më marë. Po, sjorna. Bileti marë do të vijë. E ndjej me hundur. Kam dëgjuar se për këtë këngë kanë vrarë veten 10 ditë me vajza. E vërtet është. Edhe me gjithmandë që të prek shumë. Pio e fa fredo, pio solo mi sento, così nello silenzio di questa domenica. E tjera, e tjera, e tjera. Ju sonë të aponesër do t'ikëm. Do t'shkoni dhe në qytetet tjera. Do knaqni popullin me këngët, me këngët dhe zërin tuaj të bukur. Dhe ata kurës do t'ju arrojnë. Pare, tje, moja, tje, pandës. Ta më truproshë mua kështu, në sy të gjithë njerëzis. E krapa! Mua që jam i pari vendit këtu! Film i mirë. Realisht film i mirë. I bërë bukur. A i pëlqen i pëftuar me dushim. Ja, me duar trukit i atë regon, zakonisht publiku. Zakonisht. Falemderit, falemderit. Është mrekullueshme performanca e Endre Nikës. A, me Bertin jam lodhë, Endretën. Jam lodhë qysh kur i propozova rolin. E kështë shumë qefë, po kështë biografit keqe. Dhe atë ko, duket absurde sotë. Po të kështë biografit keqe, të ishin roli, në më t'jepshin roli. Me gjitha të unë arrita të qaja dhe mora Bertin. Qëko si qave? Se kjo është, këtu është vlera. Kuj këta kove qari the? Shkova në teatr, i them Vaskaristidit, që më kështë shumë gjanë, ma e Bertin. Mi po Bertin në atë ko, sa i këshin heqë rolin të këfije që priten, kështë rolin e operativit. E thonë ata, këtë marri rolin e operativit, po këtë ka dhe një vlatë aratis, si që është qanë këto, more. Më ledhë, e thëmë, e hojën Bertin, e adhan asti të qermës, gjithë rolin, që pëse keni parasysh. E kemi parasysh. Ashtë i mas këti heqes rolit, unë Bertin e kësha shokë edhe komëshi, ashtë unë, pra, përqejt e Bertin, kjo është me intuitë, nuk e, o së para bëj shumë kino prova. Edhe i themë Gjelil Jonit, i shkojnë zyrë. Shoku Gjelil, të lutem, ndimoj. E kam filmin e pare, kështu, i pëlqeva Gjelilit. Dhe takoj shpesht të ashtë, dhe them, ore, ke qenë shumë i egrë, keni qenë ju të butë, tha. Dhe, i thash, kështu, e një të marrë telefonë në Vaskaristi, dhe tha, jepja sa i mirit Bertin Rënikën. E mora Bertin, bukuri, kësha spiktor kostumesh, por edhe me zim kanë leju që të ndërtoj një dekor 110 metra, linearë. E vendosa filmin Libohov, sepse aty ishte
shumë, do më thënë, ishte shumë komfort gjirimi. Gjitha i kështë afër, aktore, dhe, në një muaj e zhiru filmi, ka rekord. Dhe vështërsit që ndronin se Berti s'kishte pikë veshi për muzikë. Ju vudhë këtu një copë këngë, Triste Domenica. Triste Domenica, po e s'ka kjenë skenarë. Përgjithë të vërtetës, aji e ka kënduar me falset, po e ka kënduar shumë bukur dhe shumë sakë. Pa, aqë mësoj. I ka marrë një roba qepës nga Kino Studio, për t'i qepë një kostum, se më kanë ndimu shumë një Tonin Guraziu, që ishte shoqërusi Tefta Tashkos në për koncertet që i bëte, përveç Lola Gjokës, dhe aji më tregonte si mbajnë kostumet. Fraku, kur vishet fraku, si duhet vesh. Fraku nuk vishet ditën, vishet natën, gjysëm ignorantë të veshin ditën, se nuk e din, fraku nuk ka papion të zi, jelek të zi, papion të bardh, jelek të bardh. Këto shërbëtorët mbajnë papion të zi, jelek të zi, dhe tila detaje, unë nuk im kam lëndë më shpëtojnë, do më thënë, kam qenë shumë rigoros për tregu, që filmi është e i studiu për para, kam le 3-4 mujnë bibliotekë, para se të filloje realizimin e filmi, dhe më ka pas një periud për graditore të jarëzakonshme. Dhe vjen Faik Klezi me fizharmonikën me vete, edhe gjithdo mazite bënin prova që Berti të mëson të këngën Triste Domenica. Dhe arriti të mësoj një frazë, një strofë. Ka qënë shumë e diskutuar mënyra e përmbajtur e interpretimit të Margarita Gjepës, aktore me intuit, dhe një kohësisht shumë e freskët, pianistja, e cila në Mosgaboj ishte këngëtare lirike. Koriste. Koriste. Manushaqja Qenami. Manushaqja, aqe bukur, me thënë drejtën, si pak zonja në Tiranë. Dëgjojmë që farë thotë Margarita dhe pastaj e diskutojmë. Shohim bashkë. Kur kam lexuar skenar koncertin vitin 36, shkruar do thoja me kulturë, nga shkrimtari Kiqo Blushi, më bëri shumë përshtypje, sepse kishe një dialog, do të thoja, mjaftë të bukur, mjaftë të mençur, edhe mbi të gjitha kishte karaktere nga më të ndryshme si që kërkonde dhe koha. Në artë nuk ka vetëm punë dhe talent, po ka dhe përshtatshmëri. Regjizori Isaj Mirkumbar i ka ndarë atë role e ka gjetur aktorët më të përshtatëm si mbas karaktereve. Pra, në një kuptim, ti merë këtu një vlerësim të drejt për drejt, kokë më kokë nga Margarita Gjepa, kjo të regonë që ajo është ndjerë mirë dhe me sa duket, këtë perceptojmë ne si publik, sa e mirë që janë të besushëm personajet dhe atmosfera në film nuk të duket e papranushme. Aji film është realizu 38 vjetë për para. Bile, unë kam dimu një Ilir Hargjin, kjo se keni dëgju, është një regjizor i ri, i cili më tha, du të bëj një dokumentar. Është, po qa do të bësh? Po ja të regoj tha si keni ndërtu ju dekoret. Pak, thash Ilir. Si pak, thë. Hape vizionin. Hape, thash. Ke mundësi financiarisht në marrësh një pjesë të grupit atë që është në Libohov dhe të takojmë personajet, se aty ka shumë figurantë që banojnë sot në Libohov. Po, tha, ne do shkojmë atje, unë do t'i organizojt gjithë njerëzit ty, si asistentit tëndë, që kur të takojnë Margaritën, shohim si do reagojnë ata. Edhe këshu bëmë, edhe të kthesh në sheshën e gjirimit, në bas gati 20 vjetëve, edhe të shofësh atë fëmin që mbyllë filmin, që ka qenë 5 vjeç, sot është baba, është 25 vjeç. Bëri shumë efekte i si dokumentar. Unë ka, për mua, kishte shumë rëndësi skalitja e karakterëve. Gjithnjë kam punu me karakterët, karakterit mbetet. Unë nuk i pëlqej fort ato herojt bukurosh, mbi njerës. Karakteri është i tipit Dustin Hoffman, ato më mbeten kështu, atë më ngacmoj shumë. Që di pra, ne nashkon goja natyrshëm ke Al Pacino, ke Robert De Niro, po pa dushim, Dustin Hoffman, po ti pas ke zjedhur një, si është puna, një tjetër këndvështrim. Duhet të të flasë për një film të vitit 1980. Jetë akort me mua që vitit 81 ishin dy vitet të vështirë nga pikpamja e peshës politike, duhet, tani unë kam qënë djalivogën në atë ko, po nuk e di si e perceptonit ju nga pikpamja e produksionit. Na orientonte partia e punës, ajo është e producenti jonë. Ajo në jepte parat, ajo komandon të Kino Studion, dhe në këto vite që thoni ju, ajo lëshoj një direktiv 3, sa më shumë filma me tem bashkohore. Okej. Gëzhoja e vjetër është një film tipik,
Policesk. Policesk. Pa. Në mënyrë mirë filli, as nuk është fshehur madje nga produksioni. Ka role relativisht kështu si me qasje pothuaj metafizike, pa shumë gjeste. Neve shohim një pjesë dhe pastaj dua të di ndonjë gjë të vogël që ja vlen që ta lexojmë neve nga ky pozicion. Shohim bashkë. Jo, jo, nuk kam folur fare, se po të flisni atë ju tregoni atyre këtë. Ti me kohë do t'ishe brënda. Asta të uzin nuk do t'punojnje më. E paskeruetur ka që kohë, në? Natyrisht, si simbol të miqësi son. Ku shkon? Mos për budala lëqë, të qonë? Tregohu i arsyshëm. Nuk duha t'din dojnë gjithë madhe. Budala, do që problemi mirë. Ja për shumë, që kapacitet ka uzina? Dy aktor inteligent, Justi dhe Radoja. Si ka qenë atmosfera e filmit? Ajo më intereson. Brumi që përgatitet. Është skenari në Shat Tozet. Skenari ka në Shati ka qenë kriminalist. No, jo i pjesës sigurimit shtetit, se po të punojë me sin përëndshëm, do thotë që ke qenë i sigurimit. Ky mbulon te sektorin e kriminalistikës. Sot po bëhet gati seksit të kesh punuar në sigurim në shtetin. Dhe mu më pëlqeu skenari, thashë mund të bëj diçka. Dhe vëmendje kryesore kushtova tek aktorët kryesor, si thash, tek Thanasi që ishte Vangjush Fuxhiu, që për mua ka qenë një aktor brillant. Bile, po kaloj çik sepse në ato vite që thoni juve, po është realizuar edhe ky film, film pas koncert 36 s'kam bërë këtë film. 79-ën kur në Teatrin Kombëtar organizohet festivali i 4 teatrove. Dhe flamurin e mersh me Allahi Luarasi me dramën e Minushieros, Njollat e Murme. Unë e gjeta materialin bruto, se po bëj një dokumentar tash i gjatë, një orë gjys. Dhe shumë interesante, se me Mesheu i e flamurin, e mori vesh e veroxhe, që me, aty filloi, domthonë çarja e parë. Po njerëzit nuk i kapin këto hollësira, se nuk i dinë, edhe i kanë harru, dhe ja hoqi flamurin trupës Korçës, edhe me lagjë mori atë rrugë që mori pastaj që psoi dënime të rënda. Ky film u prit mirë në atë kohë, nuk mori në çmim në vlerësim të jashtëzakonshëm, por përkundërsi, më duket se Vangjushi ka marrë një kup, edhe kaq. Spektator ka pasur në atë kohë kishin qejf njerëzit të shifshin këto temat bashkëkohore me tepër të karakterit të policesk që ishte ky film. Më duket një film si dark, si më thënë, më duket një film i zi në një sens, si një film i errët më saktë. Nuk ta mban të fortë që të bëjësh film të errët, se të lënë njëri, po se nuk, si tha, shiko, si pas ka thënë, Xhelil Gjoni, nuk ishim ne të ashë, por ishit ju të butë. Tashi, nuk është se jemi ne, nuk është se jeni ju modern, po jemi modernizuar ne. Shikusi e shef sot në 2017 me një këndvështrim tjetër filmin. Po, shikusi e shef dashu, sot, bile dhe kapet në gjona, në gjëra shumë periferike, si që është pse e mera i fëmin, e hypë makin, që t'i gjej personajin negativ, si që është. Pashti, ato ishin metoda që përdoreshin atë kohë. Do më thënë, jo se është thriller, do më, në Shati, duke qenë kriminalist, përdoreshin edhe fëmijit për të gjithë keqëbërësin. Ishte e vështirë të punoje si regjizor me Vangjush Fuxhiun, a që madhë sa ishte aji? Unë me mu jo. Unë Vangjushin e jam morët gjithë shka me humor. Vangjushi kishte atë që kishte. Ato problemet e veta, por i thash që do kesh rol pozitiv. Ka roli, dhe eshtë, thash, shefs kriminalistike. E pranoj. Do më dhënë, sa mori vesh që është sigurims, e pranoj se i duket si mbrojtje kjo. Se Vangjushi kishte i mëni, që kishte, jo frik, po të për një dhe shqetsimi, kështu. Po ishte aktor që së vjen më, dhe këtë unë. Unë Vangjushi më kalon
Tel Bakri, them unë. Shiko, duhet të qëndroj edhe pak në këtë përcaktimin individual. Dhe më dhe në Maverick, Justi, më, këshu me shumë Guglielmi Radoja, me ato sytë glacial, shumë interesant dhe aji. Me gjithë dhe me Van Gjushin, unë nuk vej aktor në këtë, për këtë film plasë. Ishte i pari, ka qenë Van Gjushi, në rolin kryesor, që më mori me gjithë aktorët mas vetës. A i kështë shumë i si me Viktor Justin, Van Gjushi. Dhe Viktoria din të burgjit ati, tak, tak. Qa si bënde skena, hypë të shilare, se që ta bëjtje me qeshtë tash i Van Gjushin. Se ishte puna që Van Gjushin ta maqim gjithni në tonës e të larta. Se në bëjtë në i të pabërë, në bëjtë e filmin për gjysë. Edhe arritëm të amarem filmin. Edhe doli mirë, dhe Van Gjushi u knaqë. Edhe i bëri shumë mirë e film. Në basë koncert në vitin 36, kur ti bërë e këtë film, kështë ndyshuar statyut, brënda kino studios? Pa. Unë kam punu 4 filma si dokumentarist. Pastaj, përveç kohës që kam qenë si asistenti Viktor Gjikës, Jusena Kanit, Moren Fezos, Piro Milkanit, Dimitra Nara, që ishi shkollë për mu. Bashkëpunimi me këto njerës, me këto figura, mua më ka ndimu shumë. Një nga njerësit që ndimon dhe shumë të rritë, ka qenë Krista Idhamo. E ishte, do më dhe një papërtuushin për ndimu, si do më zbrez njëri. Nga regjizorët që më përmënde dhe ishin 5, kush jep të më shumë, kush jep të më pak? Ne gjithve ja vidhnim zanatin, profesionin. Nuk t'jep të njëri gjë. Viktor ishte më tolerant, më zemërgjër. Kristaki ishte tjetër gjë, Kristaki ishte udhëheqës artistik, e kishte për detyrë të vinte shezhirimit dhe na sugjeronte gjëra. Viktori ishte më impulsiv, më i bardh, kishte qejf të rishe me Viktorin, të ashtë po flasin për njësë si janë më edhe nuk është, në është ta, në s'po i shajmë. Ne për i kujtojmë, kujtesa më duket me të drejtë, s'ke për i kujtojmë. Ma dje, do vetëm një qast, të dashu të reshikues, ne, une mirë kuptojë profesor Anagnostin, i cili, naturisht nuk mundet të vinë në studio, zotin Dhamo, të kësha pasur shumë të shirë, më thonë që është në shëndet të mirë, që mund të vinë të studio. Me pak insistim vjen. Nuk ja kemi gjetur. Edhe unë po përfitoj, tja të themë në përmjet dyrë që Kristaj të lutë e më hajde. Do të duhet vinë të profesor Kristaj Dhamo, kaq shumë sa e kanë admiruar në këtë program, kaq shumë sa e duam neve. Por, me gjithatë, ne të dashur të rishikues në dy pjesët e ardhshme që mbyllin sezonin televiziv, në lejojmë neve të marim frymë, që kojmë në vertë, mendojmë për sezonin e ardhshëm, studio do qelet, do ndryshojë, do ketë padushim shumë qëka tjetër, me qëllim që ta mbyllim përfundimisht betejën televizive. Por, që vinë në studio bëjnë mirë, që nuk vinë, ne du të mundohemi të bëjnë program edhe për Anagnostin, se është i jashtëzakonshëm, edhe për Viktor Gjikën, se është i jashtëzakonshëm. Ne du të bëjmë një ndërprerje të shkurtër publicitare, dhe pastaj me njëherë do të flasim për disa filmat të tjerë, për personajet tjera, për aktor të tjerë që kanë interpretuar, se këtu po flasim për historinë. Mas pak mos u largoni nga ne.